Gjatë e edhe pas luftës i akushtoi jetën viktimave të dhunës seksuale nga forcat serbe. E ato që i ndimoi, e nderuan me çmim mjekun Shukri Gërxhaliu 2 muaj pas vdekjes. Çmimin për guxim vasfije e pranuan familjarët e të ndjerit që falenderuan qendrën për rehabilitimin e të mbjetuarve për ndarjen e tij në 24 vjetorin e themelimit. Dëshira e tij më e madhe gjithmonë ka qenë që të zbardhën krimet e luftës në Kosovë, veçanërisht të grave të dhunuara. Andaj edhe ne si familje e tij i inkurajojmë të gjitha gratë e dhunuara, të gjitha të mbjetuarat e luftës të vazhdojnë të kërkojnë drejtësi. Fjalë të mëdha për ushtarin e UÇK-s tha edhe presidenti Avjosa Osmani që mori pjesë në këtë ceremoni. Që nga fillimi i luftës ka bërë punë të jashtëzakonshme, asnjëherë duke mos e përmend. Dëshmia e Gërxhaliut u tha se ishte kryesoria që Zoran Vukotić të bëhet i pari që dënohet për dhunim seksual. Ai ka pas atributet e veçanta si person, se më arë edhe një shprej dhimbje një viktime e dhunës seksuale, një doktori nuk ka qenë i lirë. Dosjet që i kishte e që u ala organeve të drejtësis, e la pa fjalë një prokurore që merret me këto raste. Unë isha e fascinuar me dokumentacionin cilin ai posedon. Shukri Gërxhaliu, që kishte dëshmuar edhe në gjyqin e Hagës kundër Slobodan Miloševićit, sa ishte gjallë, ishte dekoruar nga presidentja edhe me medaljen presidenciale të meritave.